Si të bësh scale biznesin tënd. E, shiko, Eri, të përdor fjalë anglisht, çfarë scale? Scale është që ti të rrisësh biznesin tënd, boom, duke mbajtur kostot e njëjta. Me atë staf që ke, me atë ekip që ke, me atë location që ke, me atë biznes që ke, si mundet të bësh scale? Nëse je i vërtet interesuar se çfarë është kjo scale dhe si mund ta bësh ti personalisht tek biznesi yt, unë të ftoj në një trajnim fizik live tek Parku Olimpik në Tiranë në datën 15 dhe 16 nëntor. Aty do të jemi ftuar, do të jem folës në eventin e trajnimit "Mendo, ndrysho, fito" nga Ermal Mamaqi, im vlla. Okej? Nëse je interes, shkruaj "unë" për të gjetur cila është paketa më e mirë që mund të të ndihmojë ty të bësh scale biznesin tënd. Kërko një telefonat ose një mesazh nga konsulentët tanë të biznesit.